Mirë, për posë pjesës së falimentimit, kjo është një tjetër çështje, por ndalemi pak tek punëtori huaj në biznesin Fason. Do me thënë, thjesht ardhja e ti, përshtatja në Shqipëri, dokumentacionet e tjera e tjera. I përshtatet, është diçka e nevojshme për bizneset në Shqipëri një punëtori huaj se sa një punëtor shqiptar për shumë? Nga eksperiencat ose rikëtëtimi nga analizat dhe kontaktet që kemi pasur në biznesi që kanë aplikuar dhe kanë pasur punojës të huaj dhe në shumicën e rasteve që ato kanë qenë dhe kanë qëndruar pranë ambjendeve të punës, kanë pasur biznesi kanë qenë shumë të kënaqura përse e takon në mënyrës së punojës të këture njëzve, përse e takon integrimit të këture punojësve. Pa tjetër në fillim dhe saj ka pasur një vështirësi shumë të madhe për të aplikuar, për të bërë të mundur ardhjën e këture punojësve, por gjatë kalimit të kohës ka pasur një thjeshtësim të dokumentacionit për katës, e cila në vend vete ka shkurtuar edhe afatet kohore për punën e këtyre punojësve, por po ta marrim në analizën ekonomike, absolutisht punojësit e huaj kanë pasur sukses si nga ana ekonomike, pra produktivitetit të këtyre punojësve, por nga ana tjetër... Përse, me se lidhet kjo, si e shpjegoni ju zoti Prenqe? Është të filozofia ndryshe, mënyra se si punojnë, thjesht janë në vend të huaj, e shohin pak punën, le themi, më kokulur, sepse nuk janë në vendin e tyre, u duhet ku vend pune. Si e shpjegoni gjithë mëndësin e një punëtorit huaj që është në Shqipëri? Shumica nga ne kanë qenë emigrantë, pra kanë përfituar në dyrët e botës, dhe si e tillë, në një moment donë të bësh më të mirë për vetën ratë parë, por edhe të tregosh aftësitë tua, gjë që për fat të keq në shumicën e rasteve në shumicën e njerëzve dhe punojësve, aktivitetet tona kanë një produktivitet shumë të ulët. Në një gjë të tillë patjetër ndikon ndoshta pak mentaliteti, ndikon fakti që janë këtë edhe në ambientin e tyre, në vendin e tyre, nëse për këtë të huaj që të vetëm punë ose të vetëm mundësi kanë pikërisht këtë lloj pune dhe kanë vendosur të emigrojnë dhe të vinë në vendin tonë, ndoshta ka të bëjë edhe me politikat, të them edhe mentaliteti i këtyre punojësve që vinë, por përsërisht produktiviteti i tyre ka qenë shumë i lartë dhe shumicën e rasteve në përfundim 99% bizneset kanë qenë shumë të kënaqura nga këtë prurje dhe kanë pasur një produktivitet kurrë të kënaqshëm, të cilët po sot po të flasim, patjetër që ato nëse do kemi mundësinë të marrim absolutisht të vërtetë të marrim punojës të huaj. Pra shtrohen më mirë në punë, thonë në gjuhën shqipe, ose i bëjnë ysmetin punës, nëse do të flisni me zhargon popullor. Vlen kjo shprehje për ta, nëse do të krahasoheshin me punëtorin shqiptar? Atëherë që vjen, po nga ana tjetër edhe rrit edhe konkurrueshmërinë me punonjësit shqiptar, sepse duke pasur punonjësit shqiptar duke parë që vendi i tij në Sojza është në rrezik sepse mund të zonë sot në pa mënyrë edhe e ndërgjegjëson, gjë që ndërgjegjësimi i punonjësve tan, të themi popullatës së shqiptare, në vetë vete është shumë e nevojshme për të kuptuar që të gjithë jemi të nevojshëm, po asnjëri nuk është i pasnevojshëm. Dhe për fatin e keq, në shumë vite, kjo gjë ka ekzistuar, sepse në fund të ditës nuk mund të kërkoje llogarinë, në fund të ditës nuk mund të kërkoje atë çfarë punoj si paguhet, sepse përgjigjja vetme që të jepe ishte nëse të pëlqen unë marr atë largohem. Dhe në një mënyrë kjo jep rrit paktën ndërgjegjësimin e këtyre punojësve, që të gjithë jemi të nevojshëm, por asnjëri nuk është i pasnevojshëm. Në dinin tuaj ka punëtor të huaj të cilët që ndrojnë këtu prej vitësh dhe duan të jetojnë në Shqipëri? Absolutisht të punojës që kanë mbaruar, sepse afati të themi i prurës, e prurë punojës është minimalja është 2 vjeçare, dhe në bazë 2 vjetëve është në zgjidhje dhe zgjidhje punojës për e gohet nga vëndje ilë, ose të që të vazhdoj që ndrimin e ti, dhe unë jam në dinin të shumë asërë që të cilët të këta punojës në Romadje nuk janë larguar, por kanë pasur dhe dëshirën për të prurur për prurjen, dhe njerëzve të tyre dhe shumë se rasteve që duke pasur që ne kemi pasur gra për të sjellë fëmijët e tyre dhe bashkëshortet, e cila në vetë vete do thotë që fillon edhe fillon një farë që ndryshperie dhe të tyre njerëzve duke pasur pasur që Shqipëria në vetë vete ka një klim shumë të mirë, po nga në tjetë edhe shqiptarët janë shumë mikë pritës dhe duke pasur dhe vëmëndje në fakti që kemi qenë të parë dhe me vintarë, pa tjetë që mikë pritja e shqiptarët është një gjë që ka qenë në historie dhe jo mo në basë eksperiencët që qdo kush ka ne ka pasur jashtë dhe kur është tyre pa tjetër që i shikon një sy tjetër këto emigrant dhe jo thjesht si njerëz të themi në silëmë. Dhe përsëris ka pasur raste
kam qëndruar në Shqipëri. Mirë, ju e cekët pak më herët dhe unë do doja të ndaleshim pak në vazhdim në minutat e mbetura të kësaj bisede, biznese fason të cilat kanë falimentuar, janë drejt falimentit dhe pas 15 shtatorit pritet një kriz akoma më e thellë. Ne kemi trajtuar dhe së bashku zoti Prenqe, në A2 CNN edhe në A2 Business, pra është trajtuar gjërësisht kriza që po përjeton biznesi fason, në rënja euros, po ashtu ka ndikuar negativisht. Qeveria shqiptare shes si zgjidhje pikërisht ardhjën e punëtorëve të huaj. Ju çfarë do t'i kërkonit në këto momente, pikërisht në këto kushte që është biznesi fason? Si mund t'ju ndihmoj? Ajo çfarë ne kemi kërkuar, mbi 3 vite. Kemi kërkuar që ky sektor të diversifikohet, të orientohet drejt provimit me cikël të plotë atë çfarë kemi diskutuar bashkërisht. Pikë tjetër shumë e rëndësishme që ne kemi kërkuar dhe ka qenë për të bërë në takimet teknike që ne kemi pasur është edhe rikthimi i amortizimit të investimeve në jo 20% siç ka në siç ka zakonisht, por të vetëm 20%. Ajo çfarë kemi kërkuar tjetër dhe që në fund të ditës në anën e qeveria ka bërë, por jo ndoshta në hapet e duhur, është pikërisht garancia sovrane që në fund të ditës ishte një kredit, por që të jepte mundësinë bizneseve të kishin likuiditetin në moshë për të bërë këtë diversifikim dhe këtë orientim. Pra, ne nuk provokojmë asgjë shumë sa që një gjë që është qeveria dhe çdo qeveri përgjegjëse duhet ta bëjë, por jo të mendojë. Dhe kjo gjë edhe fakti këtyre punonjësve të huaj është kërkuar për ne që në para 2-3 vitesh, e mbas 2-3 vitesh fitohen ose mendojnë që këto disjeni kur nuk janë më të nevojshme ose nuk janë në momentin e duhur. Pra, qeveri do të jenë më aktive, do të kenë ekspertët, realisht ekspertë të vërtet që e kuptojnë në momentin e duhur dhe të ketë në rrëtë me emergjente, dhe jo të ketë një makinë kaq të rëndë burokratike, e cila kur ajo reagon, në shumicën e rasteve është më nuk është më nevojshme, dhe se tillë pikërisht përsisin, është janë to tre pika shumë të rëndësishme për të bërë këtë sektor të konkurrueshëm dhe për të bërë këtë sektor akoma atraktiv, sepse realisht ne po humbasim tregun që kemi më 30 vite që ne e trajtojmë dhe kemi një bashkëpunim ose të themi një shkëmbim për këtë në këtë vend, dhe në fund të ditës përsërisim nuk po kërkojmë të na falet asgjë, por të incentivojmë ashtu siç duhet bërë edhe siç bën edhe vendet e tjera fshinjet tona, por edhe të më largët, të cilët në një farë mënyrë të mbështetet duke pasur parasysh me krahat tjetër, siç e pak edhe tham bashkërisht. Kur shikëmbimit rritje kostove, janë të themi efekte negative, të cilat duam s'duam ne ekzistojnë, por nga ana tjetër do të ketë edhe një farë të themi reagim nga ana qeverisë, këto efekte negative do ketë amortizator ekonomik dhe fiskal, dhe pse jo edhe social, të cilat në një farë mënyrë mund të evitojnë dhe mund të amortizojnë sa të pak të humbje dhe këtë humbje të konkurrencës nga bizneset të sektorit fason. Biznese fason të falimentuara, ditë edhe më të vështira e presin këtë biznes, nëse do të flisnim me shifra, me një përqindje, zoti Prenqe,